Policia ndërtimore ka nisur aksionin për prishjen e 40 objekteve pa leje në segmentin turistik Vlorë-Oriku. Aksioni ka ngjallur reagimin e pronarëve të këtyre ndërtesave. Zëvendës Ministri i Turizmit Artan Lami, i cili ka drejtuar aksionin, ka deklaruar se do të prishen të gjitha ndërtimet pa leje dhe nuk do të tolerohet askush që ka ndërtuar apo do të ndërtoj pas filloi dokumentacioni. Pra kjo është faza e parë, nuk dua që të merret se ne po vim të godasim pas filloi kriteri. Problemi i dytë që është edhe i shumë i rëndësishëm ka të bëjë me çështjen që në këtë zonë ku ne jemi, përveç banesa, përveç objekteve që janë shfrytzuar si lokale, ka dhe shumë banesa. Goditja e tyre edhe ajo është lidhur me probleme sociale që do hapte dhe që pavarësisht ato janë evidentuar gjitha, në këtë moment nuk u ndërhyn në prishjen e banesave pikërisht për të mos patur probleme me popullsinë. Ky aksion, i cili ka nisur 2 ditë më parë, do të shtrihet më pas në segmentin Orikun Butrint, ku janë identifikuar rreth 100 objekte të palishme.